Kur trupi lodhet, edhe sistemi nervor e ndjen. Por, çfarë është Neural? Neural është një suplement ushqimor i formuluar për funksionimin e sistemit nervor, muskujve dhe kockave. Formula e tij përmban uridin 5 monofosfat, acid folik, magnez, vitaminë B12. UMP ndihmon në rigjenerimin dhe funksionin e qelizave nervore. Vitamina B12 dhe acidi folik ndihmojnë në mirëmbajtjen e sistemit nervor dhe në reduktimin e lodhjes, ndërsa magnezi kontribuon në funksionin normal të muskujve dhe në mirëmbajtje të kockave. Në 30 tabletat e Neural ka dhe ekstrakte të mollës, me polifenole dhe kinone, të cilat mbrojnë qelizat nga stresi dhe nga dëmtimet. Formula është pa gluten, pa laktozë dhe pa sheqer.